Në çdo pikpamje nuk është normale. Dhe ku është e keqja e gjithë kësaj? E keqja më e madhe është se ai që duhet flasi në fund, flet i pari. I pari fare fori kryeministri. Ai tha, nuk ka, nuk lëviz ta kjo hart. Le të hidhe përpjet, kjo hart do të qëndrojë kështu siç është. Po dalë tani se ti je ai që do ta çosh në kuvend, edhe ti je i fundit, ty do vin mbasi të bën gjithë debate. Mbasi të vi, mbasi të vi. Do ultimatumeve kishe provokat. Më falni, mbasi të vi drafti nga KLG-ja e të tjera, mbasi të vi dhe mendimet atë gjitha interesat që kanë edhe publiku, edhe komunitetet e ndryshme, i avokatëve e tjera. Atëherë kur të vjen drafti aty, ti do ta diskutosh në qeveri, do reflektosh çfarë vret e tjerë, çfarë nuk herdhje tjera. Po folje ti para KLG-s, KLG-ja ka vdekur pasaj.